shkruan Sokol Pepushaj. Në sfondin snop të ngjarjeve të bardha, shfaqet një hije e zez, simboli i privilegjit komod të bablokut, për të mos ecur askund për para doktorit. Saliu ka kaluar në seancat e shkeljes së drejtësisë në për Republikën e Absurditetit, duke u zvarritur fundit e mbajtur ligjërata kundër ligjeve rrugës për në burg. Pushon në përsalat që janë mbushme e prezencë babloku. Në Durrës, protesta që shpërtheu nga dhoma e vogël laborator, ishte një monolog i keq me socialistëve që janë të orientuar të përkrajnë doktorin në zbejen e influencës Altin Dumanit për pretensën e Dermanit, vendosjen e ligjit mbi të fortët. Të fuqishmit që shkelin mbi pasuri e varfëri janë gjysmë kështu e gjysmë ashtu. Kështu ushqin hipokrizin, sajojnë kriza, vjedhin e sundojnë. Ashtu reflektojnë për avantazhe penguese të strategjive ndëshkuese, për dhënia që ka marrë Sali Berisha, sekuestrimin e pak pasurive dhe izolimin e calirive, ka shkëputur lidhjet e tij me SPAK-un, e forcuar cinizmin në komunikim me ekuipazhin anti-amerikan të varkës, që lëkundet në brigjet e pendesës së mëkatarve. Veprat e turpshme nuk i zë as satira, veçantitë e tyre, shfaqen si shaka të përkëdhelura nga xhambas të përulur në gjunj, para gjurmuesve të thesareve, tërsitë e tyre zbulohen me kujdes, sinusia para dasmorve, por me një ndryshim, bistekun e flokëve duhet t'ia shpupurisë Altin Dumani, Saliu dhe Ilieri janë në orën e çezit, duhet të ekspozojnë pajën, kurse e Babloku, në momentet e kënas, plot mallëngjim që po ndahet nga familja mafioze, e duhet krijoj jetën e vet në burg, si gjithë ata që kanë vjedhur pasuritë të tjerëve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.